Shqiptarja.com publikon përgjime të reja nga dosja 978, ku është i përfshirë biznesmeni i kompanisë Adriatic Development Corporation, Kastrioti Ismailaj, i cili sot vuan dënimin me 11 vite heqëlirie në burgun e Fierit dhe që kanë nxjerrë emra të njohur të politikës dhe gazetarisë. Kjo dosje, e siguruar ekskluzivisht nga Shqiptarja.com, bën fjalë për përgjime të bëra nga prokuroria 10 vite më parë, ku Ismailaj është kapur në biseda ku përfshihet Ilir Meta, i cili kërkonte 200.000 euro për zgjedhjet. Po ashtu në këto përgjime janë të përfshirë këshilltari i Metës me inicialet IK, Fatostano dhe shumë biznesmen të tjerë dhe një gazetar me inicialet AZ. Por në përgjimet e publikuara sot nga Shqiptarja.com, Ismailaj zhvillon një bisedë me biznesmenin Edi Shimsho, përfaqësuesin e tij të huaj, Rebeka Gaskingein, ku flasin për blerjen e një televizioni në Tiranë dhe përmendin emrin e një pronari të një televizioni dhe president të një ekipi futbolli në Shqipëri me inicialet AT. Djali i televizionit të Shrening është rëndësishme, është vetëm për 3 licenca në televizion rajonal për 9.375 milion euro për 17% dhe 100 milion euro pagesë për televizionet për 15%. 9 milion apo 9 bilion? Jo, 9.3 milion euro. Mi thuaj në email, kush është ai? Për ju nuk ka shumë rëndësi emri, AT është emri. Është minister apo biznesmen? Ndërkohë në një bisedë tjetër të përgjuar nga prokuroria, Kastrioti Ismailaj bisedon me një biznesmen tjetër, Edi Shimsho, dhe kjo bisedë është zhvilluar në datën 17 qershor, të dy flasin për shkakimin e një revizori. Kastriot, unë doja t'ju telefonoja juve sepse ne kemi larguar Bruno Origjerin prej revizori. Po, e di. Pjesë e firmës Unitet. Po, por ne do t'jemi në takim me Seko dhe do t'lidhe me një tjetër revizor. Në drejtim të ligjit, neve nuk na nevojitet më Bruno për t'filluar, më kupton? Po, të kuptoj. Ju dërgoni një email. Ideja është Bruno e pëlqen këtë. Ligji i ri ka nevojë për tjetër revizor. Ne fillojmë të kërkojmë revizor. Po. Bruno, në rregull, por pagesat me avans dhe të tjera. Pagesa në avans është e para që ne nuk mund ta paguajmë jashtë faturave. E dyta, kërkoj të di sa shumë orë duhen për të punuar, sa nuat se i kërkon dhe për ligjin nuk kemi nevojë më për revizor. E dini? Po. Me ligjin për këtë vit, për vitin e fundit nuk nevojitet më revizor, por ne u shprehëm që të fillojmë me revizor, më kupton? Po, kështu që në skem, përse të shprehemi, ju lutem fillo. Peter i tha që revizori nuk është problem. Këto përgjime kanë dalë në sipërfaqe pas një periudhe 10 vjeçare, ndërsa nuk dihet ende se përse prokuroria ka zgjedhur të mos e çojë hetimin edhe motej, por ka zgjedhur të asgjësoj materialet.